Shkencëtarët paralajmërojnë njerëzimin. Shkencëtarët po konsiderojnë futjen e një kategorie të re të gjashtë të stuhisë, duke parashikuar se në të ardhmen mund të presim stuhi që nuk kemi pasur mundësi të shohim më parë. Uragane gjithnjë e më shumë shkatëruese rezultojnë nga ngrohja globale, por tani janë të shoqëruara me rajone tropikale dhe subtropikale. Ballkani nuk do t'i shohë ato në të ardhmen e afërt dhe mund të njohë forcën e tyre përmes valve të stuhisë me shpejtësi të ngjashme. Shkencëtarët pohojnë se numri dhe forca e stuhisë po rritet në krahasim me vitet e kaluara dhe se nuk pritet një ardhme e ndritur në këtë çështje. Sipas tyre, nëse kushtet janë ende të pandryshuara, do me thënë, lagështia, temperatura e ujit dhe era, stuhia zhërohet në një ciklon tropikal ose stuhi gjithnjë në rritje. Presioni në qendër të stuhisë dhe shumë i ulët dhe ka erë të dobët. Temperaturat në qendër të stuhisë janë gjithashtu të larta, edhe pse era është më e fortë se periferia në qendër të stuhisë. Besohet se stuhia më e fortë tropikale zbriti në Antilet e vogla në tetor të 1790-s, kur më shumë se 22.000 vetë humbën jetën.